Kroacia premton që mund të vazhdoj përballet me Japoninë në ndeshjen e ardhshme. Japonia drejnën... ka një ndeshje të mirë, një ndeshje të keqe, ndoshta është fakti. Japonia s'mund ta quajmë një ndeshje të mirë, një të keqe, po Japonia ka ekzekutuar dy ndeshje në kufin e perfeksionit kundrejt dy kundërshtarëve shumë të fortë, le të themin letër, Gjermania edhe Spanja. Vërtet nuk ka udhëhequr ndeshjen gjatë gjithë kohës, por dje vurare një Japoni që luftonte. Po dakord, prandaj futbolli është i bukur. Prandaj tash domun që ka një topi rumbullakë dhe mund fitoj kush do. Absolutisht. Nga Costa Rica, pritej që jo të rifej, po të masakrohej nga Spanja. Po pikërisht pra mbas pritshmërive, nëse do nisemi kështu i bie që Arabia Saudite me pasi mundi Argentinën të ishte e kualifikuar në grup, më kupton, por prandaj futbolli është i bukur dhe ka surpriza të tilla. Dje për mua, Belgjika, domethënë, zhvilloi një pjesë të dytë shumë të mirë, por nuk arriti dot të konkludonte rastet që pati, nuk shënoi dot asnjë gol. Për fat të keq edhe të Lukakut apo për fat të keq edhe të zgjedhjeve të trajnerit, për mendimin tim, ai ka një grup që e thret në skuadër prej 2012-s, le të themi, janë po njëti grup, por këtë vit, siç ta thash, edhe Kevin De Bruyne vet në konferencën për shtyp lat kuptoi që ata nuk janë të motivuar për të fituar një kompeticion. Domethënë ai e tha vet me gojën e vet që ne jemi shumë të vjetër. Momenti joni ishte në 2018 dhe nuk arritëm dot të merrnim diçka. Kështu që këtë vit nuk kemi pretendent. Pra kur e thot vet lojtari më i mirë i skuadrës që nuk kemi pretendent, çfarë pret pastaj nga lojtarët që janë në nivelin e tij.